Ndërsa kandidati e Partisë Socialiste falënderonte qytetarët për besimin e dhënë në rrjetet sociale, në KZ-zon numër 24 ishte bllokuar procesi numërimit si pasojë gjetjes së votave tepër në dy qendra votimi. Megjithëse numërimi I tyre nuk do të ndikonte në ndryshimin e rezultatit. Tavolina e fundit e numërimit në KZ-zon numër 24, pas disa mosmarrveshjesh, e gjeti gjurmën përbashkët duke firmosur proces verbalin dhe duke I dhënë fund procesit të numërimit për bashkinë Durrës. Emiriana Sako ka marrë numrin më të lartë të votave, konkretisht 39.157. I dyti, renditet kandidati koalicionit Shtëpia e Lirisë, Ardian Muka, me 20.831. Dhe më pak I votuari kandidati Partisë Demokratike, Luan Hoti, me 7.937. Numri I votave që kanë rezultuar të pavlefshme është 1.591. Kjo e honi ka dhënë fund procesit zgjedhor në Durrës, që do të mbahet mend për pjesëmarrjen më të ulët të votuesve ndër vitat.